Mbështesim kërkesat e vazhdueshme të Fondit Monetar Ndërkombëtar të Bankës Botërore për përmirësim thelbësor të menaxhimit të korporatës, ndarje të prerë me ndikimet politike dhe me korrupsionin, vazhdim të fortë të reformave, rritje të dukshme të transparencës, veçanërisht në procesin e privatizimit të divizionit shpërndarjes, ndarje të faturave afërfe dhe faturimit të padrejtë, madje grabitjes së qytetarëve, rritje të ndjeshme të arktimeve dhe ulje sipas programit të humbjeve. Mbi të gjitha, kërkojmë me këmbullje që strategia e shtimit të burimeve energjetike të mos mbes në letër, por më tepër letrat e vendimit të kthehen në vepra dhe jo në element të traktimit korrupsionit.